Krye Ministri Edi Rama ka ftuar investitorët italian të hedhin parantë e tyre në Shqipëri, duke e shpalosur para tyre vendin tonë si një mundësi të re për të shtrirë investimet. Duke folur në konventën e industrialistëve të rinj në Liguria të Italisë, shefi i qeverisë shqiptare u shpreh me superlativa për atë çfarë ofron Shqipëria për investimet italiane. Era l'Italia la nostra America e E shikonim Italinë si Amerikën pas 50 viteve errësirë komuniste. Ndërkohë që sot investitorët italian e gjejnë Shqipërinë si një lloj parajse për të shtrirë bizneset e tyre. Sot rreth 20.000 italian jetojnë në Shqipëri si përmarës dhe punëtor. Ndërsa po të më pyesin se çfarë është Shqipëria për një sipërmarës italian, është ajo që ju shikoni në ëndrat tuaja, dhe atë që s'mund ta keni në Itali. Domethënë një vend me taksa minimale, kosto të punës të arsyeshme, forcë pune të re dhe të kualifikuar. Dhe distanca midis Italisë dhe Shqipërisë është më e vogël se sa veriu me jugun e Italisë. Në Shqipëri mund të hapësh një ndërmarrje brenda tetorëve duke paguar 1 euro. Gazetari i njohur italian Enrico Mentana tentoi të thumbonte kryeministrin shqiptar Edi Rama duke vënë atë në krahasim me homologun italian Matteo Renzi. No, ma poi lei la testimonianza vivente, adesso inutile che le faccia. Edhe ju jeni një dëshmi e gjallë, nuk është një kompliment, por është një konsiderat me një ambasador si ju është e vështirë, sepse bëtë për vete të gjithë gaten e investitorëve. Mjaftoi vetëm fillimi me diskutimin tuaj për sindikatat. Renzi ka bërë për vete më pak investitor në më shumë kohë. Lui è più giovane, ha più tempo. Io sono un po' più anziano e non abbiamo tempo da perdere, no? Ai është më i ri, ka më shumë kohë. Un jam pak më i madh dhe ne nuk kemi kohë për të humbur. Jemi një majë që besojmë te vlerat e solidaritetit dhe të barazisë. Por që kur nuk do refuzojmë të bëjmë një reformë e cila është e nevojshme vetëm sepse është një reformë e djathtë, dhe që kur nuk do të bëjmë një reformë jo të rëndësishme vetëm sepse është e majtë. Është një fjalë kyçe që duhet të jetë pjesë e përditshmërisë së çdo force politike në qeveri, e cila është eficienca. Nëse nuk ka eficiencë, është e panevojshme të rish të flasësh për të drejtat e punëtorëve, për të majtën, për parimet e së djathtës.